Ne e kështu rikthehemi sërish në studion, ishte mi duke ju rikujtuar që po dëgjoni emisioni jo vetëm show Busy V, i cili vjen çdo ditë nga ora 17:45 deri në orën 19:00 në Radio Shkodra 92 MHz. Do shkojmë tashmë tek një tjetër material të Ryan Gosling dhe Eva Mendes, janë një nga shifet më të pëlqyer të Hollywoodit. Ata përpiqen ta mbajnë jetën e tyre private larg vëmendjes duke shmangur daljet publike dhe duke i mbajtur fëmijët jashtë kamerave. Në një intervistë së fundmi aktori foli dhe për marrëdhënien me vajzat 75 vjeçare. Ryan thot se nuk po nxiton t'ju shpjegoj se çfarë do të thotë profesioni i tij. Ai tha se imagjinata nga realiteti janë dy koncepte që janë të vështira për t'u ndarë në moshat në të cilat janë, kështu që do të duhet pak kohë. Siç thot ai, vajzat në vitin 2018 besuan se ishte duke punuar në hën kur ai luajti Neil Armstrong në filmin First Man. Në fakt, i pyetur nëse mendonte se tani e kishin një ide më të mirë se çfarë po punë po bënte saktësisht, e ju përgjigj, mendoj se më në fund e kuptuan, unë jam Grey Man dhe unë jam një vrasës i cijes, tha ai me shaka duke ju referuar filmit të arshëm në Netflix, The Grey Man që luan bashkë me Regine Page. Në fakt, do shohim se si do tjetë filmi, por për t'ju shpreguar fëmijeve rolin, do tjetë sërish e vështirë me sa duket për aktorin.